Nëse akoma nuk e përgatit bakllavë, kjo është receta ideale për ti, vetëm me 8 kuleq. Ke me përgatit bakllavën më të shijshme për festën e Bajramit. Fillojmë recetën. Pari përgatisim shërbetin. Për shërbet na nevojiten 800 gram sheqer, 800 ml ujë dhe gjithashtu 1 deri në 2 feta limoni. Vazhdojmë me përzim e mandej e vendosim në zjarr në temperaturë mesatare edhe presim që shërbeti të filloj edhe të zihet. Pra, shërbeti ka fillu tash me u zi. Do ta zijejmë në temperaturë mesatare, ngadal ngadal, për 18 minuta. Jo më shumë, 18 minuta nga momenti kur fillon me vlu kështu, e llogarisim kohën. Në një enë hedhim 2 vezë të plota. Shtojmë gjysë gote me vaj, gjysë gote të çajit ose 50 ml, 2 gota të çajit me kos. Një pako pluhur për pjekje ose pecivë, edhe një lugë të mesme me uthull 9% për përgatitjen e sallatave. Krejt përbërësit i përzim mirë me lugë derisa të bashkohen mirë. Krejt në fund shtojmë miellin dhe për këtë recetë në total mua m'u deshtën dikun përafërsisht 500 gram miell, por ju do e kontrolloni, sepse jo çdo herë mielli mund të na shkojë sasinë e njëjtë për shkak të vezëve që ne i përdorim. Por do ta shikoni tash krejt në fund si duhet të duket brumi, duhet me përgatit një brum jo të butë, po pak më të fort, sepse brumi kur pushon mandej lëshon edhe kështu e kemi më të lehtë përgatitjen edhe hapjen e petave. Brum jo i butë. Pasi ka pushuar për 15 minuta, tani e marrim brumin edhe po e shikoni që ka lëshu, është tepër i mirë, e ndani brumin në 8 kuleq, pra 8 pjesë të barabarta. Formojmë kulaçat. Receta më e lehtë e bakllavës është pikërisht kjo recetë. Pa lodhje edhe përgatitet shumë shpejt. Do të më falenderoni për recetën, sepse bakllava bëhet tejet e shijshme, shumë e mirë, edhe sidomos për ata që nuk dinë me përgatit bakllavë, kjo është receta ideale. Kuleqët i la me pushu 30 minuta. Pas 30 minutave vazhdojmë edhe përgatisim edhe bëjmë çeljen e secilit kulaç. Pra, brumi ka pushu shumë mirë, po e shikoni që kur po e prekim me dorë është i butë edhe çelet shumë lehtë. Edhe kështu vazhdojmë edhe bëjmë hapjen e petës së parë, por do e çelim në një madhësi shumë të madhe, aq sa do ju shkoj brumi, mjaftueshëm mirë. Pra, vazhdojmë, nga pak i hedhim edhe nisheste secilës petë kështu, edhe e çelim, kjo shumë shpejt, pra përgatitet, do ta shikoni që brumi do ju shkoj shumë mirë, shumë shpejt, pra vërtet një bakllavë tepër e shpejt edhe tepër e lehtë për ta përgatitur. Bakllava më e shpejtë që kam provuar edhe që ju mund ta provoni është pikërisht kjo recetë. Kështu ne mund të mësohemi edhe të përgatisim më vonë bakllavat që dojnë punë ma shumë, me më shumë peta, por nëse e provoni një herë këtë recetë, besoj që do ta përgatitni çdo herë. Nëse doni me përgatit një tepsi të madhe, atëherë çfarë duhet të bëni? Masat vetëm se do i dyfishoni, edhe asgjë tjetër. Krejt pra i keni gati. Gjithmonë të keni parasysh skajet, pra t'i holloni mirë, mos t'i leni të trasha, sepse mesi gjithmonë hapet edhe çelet shumë më shpejt e qoshet jesin, pra kështu ja bëni me të holluse, edhe këto do të të hollohen edhe do të bëhen shumë të holla. Unë do vazhdoj edhe pak ta çeli petën, për shkak se akoma brumi po shkon shumë mirë, as nuk çahet dhe një petë tepër e madhe po bëhet. Pra, sa të shkon brumi, aq do e hapim edhe petën e bakllavës dhe do ta shikoni që në një madhësi vërtet tejet të madhe. Krejt në fund i hedhim pak niseshte para se ta mbështjellim. Edhe tash e mbështjellim mirë, edhe rrudha krijojmë pra me anë të duarve. Sërish do e çelim petën edhe pse kemi rrudhë kështu. E çelim edhe tash do i vendojmë edhe arrat, mundeni me fëstëk ose ta mbushni me çfarëdo lloj mbushje që ju e doni. Pra vazhdojmë edhe shtojmë arrat. Arra shtoni mjaftueshëm edhe deri në skaj, që edhe skajet të mbushen pra me arra. Mandej marrim edhe e spërkatim gjithashtu edhe me gjalp të shkrirë ose me margarin, varet pra me çka e përgatisni recetën, edhe e lyejmë pra nga pak me gjalp, Edhe tash vazhdojmë e mbështjellim bakllavën sërisht, duke i dhënë këtë formë pra, së bashku me arrat, lehtësisht, ngadalë duke mos e shtypur pra petën e bakllavës. E rrudhim sërish kështu edhe bakllavën e kemi gati, pra peta e parë është gati, vazhdojmë shtojmë të gjitha me rend, pra në tepsi, I vendisim të gjitha petat edhe i përgatisim në të njëjtën mënyrë, pra. 8 kuleç mjaftojnë për këtë tepsi që e kam unë të qelqit, edhe bëhet shumë e mirë në këtë tepsi. Tash arrat që kanë ngel, gjithmonë do i pastroni mirë, për shkak se munden me jav ça petën tjetër, pra gjithmonë duhet të pastrohet tavolina e punës ku përgatitet bakllava. Pasi kemi përfunduar me 8 kuleçtë edhe i kemi çelë krejt njëjtë, siç e thash më herët, tash bëjmë edhe prerjen e bakllavës, pra bakllavë me rrudha, por që ja vlen me provu, e ndajmë në pjesë. Mandej bakllavën do ta lyej me gjalpë mbi. Në total m'u deshën për këtë recetë përafërsisht dikun 350 gram gjalpë ose margarinë. Edhe tash e lyeni mirë mbi dhe bakllavën do e pjekim në furrë të cilën e kemi nxehur në temperaturë 120 gradë. Furrën e lëshoni e nxehni 10 minuta në 120 gradë. Bakllavën e pjeki në 120 gradë për 1 orë e 50 minuta. 1 orë e 50 minuta në 120 gradë. Nëse e shikoni që po ju skuqet shumë mbi, atëherë i vendoni foli ose në pjesës poshtë, pra mbaret si ju pjek shporeti. Do ta kontrolloni ju vazhdimisht. Bakllavën e kemi të nxehtë, shërbeti është i ftohtë. Edhe tash, pasi që e kam hekur nga furra, e shtojmë edhe shërbetin. Vetëm e lash 2 minuta 3 që të ftohet brumi i bakllavës edhe ja hedha menjëherë shërbetin e ftohtë. Tash menjëherë do i shtojmë edhe pak fëstëk, edhe fëstëku është ajo që i jep edhe pamje bakllavës shumë, gjithmonë pra pamjen më të bukur ja jep fëstëku. Edhe bakllava pra është gati, do e leni kështu që ta thith pra shërbetin, më vonë do ta mbuloni pas gjysë ore, edhe e leni derisa ta thith shërbetin tërësisht. Kjo ishte edhe receta më e lehtë e bakllavës që kishim përgatitur për sot. Shpresoj që do ju pëlqejë dhe kjo recetë. Na shkruani në koment nëse do ta përgatisni dhe ju këtë recetë të bakllavës. Me receta të reja shihemi me video të tjera. Mirëmbetshim.